computer. That's the way it's up. Nëse nuk e në bytje, atë e kompetencën e shpallën të në bytur edhe i farë në rogën e herë për kësë në orën të orën. Kur të qenit nga që në gjithë, në parë rajonin në nëmë dhe në metodë dhe... Policia e Kosovës me njësitet e saj në vazhdimësi po punon për ruajtjen e rendit dhe menaxhimin e sigurisë publike në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Angazhimet të vazhdueshme janë duke u ndërmarrë në funksion të parandalimit dhe luftimit të veprave penale të gjitha llojeve. Siç edhe jeni njoftuar në vazhdimësi gjatë operacioneve policore të antidrogës, në mbar vendin janë identifikuar, konfiskuar sasi e konsiderueshme substancave të ndryshuara narkotike, janë zbuluar dhe shkatëruar laborator droge dhe pajisje të ndryshme. Janë arrestuar numër i madh i personave të dyshuar, si dhe janë shpartalluar grupe të ndryshme kriminale. Policia e Kosovës përmes një bashkëpunimi efikas me autoritete dhe agjenci brenda dhe jashtë shtetit, në vazhdimsi po punon për parandalimin e rasteve me substanca narkotike dhe në aspektin ligjor po ndërmerren dhe do të ndërmerren masat e ashpra ligjore ndaj të gjithë atyre që janë të përfshirë në vepra të tilla të kundërleshme e që në një mënyrë apo në një tjetër po rrezikojnë shëndetin e të rinjve tonë. Edhe sot, policia ka realizuar një operacion të suksesshëm antidrog. Por informimin tuaj, sot policia Kosovës, duke filluar që nga orët e mëngjezit, gjithsesi njësia antidrogës, sektori qendror, pas trajtimit të disa informatave nga burime në teren, e mbështetur nga policia kufitare në Merdar, njësitë të K9 dhe njësi tjera ligj zbatuese, si që është dogone e Kosovës, e kemi zhvilluar një plan taktik të koduar pika 2, dhe kemi filluar me kontrole duke selektuar disa automjete për kontrol në vijën e dytë kontrolluese. Në mesin e këtyre automjeteve, gjatë kontrolës, tek një automjet me targa kroate e llojit Renault Megane, të drejtuar nga personit tani më i dyshuar AL i vitit lindjes 1959, shqiptar, shtetas kosovar dhe kroat, i cili ishte në dalje nga territori i Kosovës, hetuesit kanë hasur në indikacionit të dyshuara dhe kanë ndërmorë kontrol të detajuar duke u mbështetur nga njësitet e flotës policore dhe kanë arritur që në pjesën në bagazh të kamufluar në gomën rezervë të automjetit të gjenë 20 paketime të substancës të dyshuar narkotike të llojit heroin e cila është e prezentuar këtu para jush. Ndërsa në derën e bagazhit gjatë kontrollit në vazhdimësi, në pjesë të brendshme, në cilësi të provës materiale, po ashtu janë gjetur të fshehura para në vlerë 2500 euro dhe një telefon celular. Njësitet e forenzikës qendrore kanë prezentuar në vendin e ngjarjes dhe kanë bërë ekzaminimin dhe procesimin e provave të gjetura dhe kanë konstatuar se 20 paketime janë në peshë 10 kg e 60 gram substancë e dyshuar e llojit heroin, të cilët tani më janë të konfiskuara. Në cilësi të provës materiale, janë konfiskuar dhe parat, dy telefona celular dhe është sekuestruar vetura Renault Megane. Ky operacion policor është zhvilluar në koordinim të plot me Prokurinë Themelore për Krimet e Rënda, Departamenti për Krimet e Rënda në Prishtinë. I dyshuari është arrestuar në vendin e ngjarjes dhe nga hetues të antidrogës dhe me urët të prokurorit për krimet e rënda është duke intervistuar në prezencë të avokatit mbrojtës dhe pritet ndalimi policor për 28 orë. Vlera e kësaj substancë narkotike sillet rreth 20-25.000 euro për kilogram në tregun vendor të Kosovës, e që do të përllogaritej si vlerë rreth 200.000 deri në 250.000 euro si vlerë totale. Sipas hetimeve, destinacioni i këtyre narkotikëve në rastin konkret është i destinuar për tregun jashtë Kosovës, gjithsesi vendet e BE-s. Drejtoria antidrogës do të vazhdojë me hetim paraprak të rastit dhe zgjerim të hetimeve dhe në bashkëpunim me prokurorin për hetime të mëtejme në nivel ndërkombëtar. Si informacion shtesë,
Drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik, gjatë këtij viti në operacione të ndara ka konfiskuar edhe rreth 10 kg të tjerë substancë të llojit heroin dhe janë arrestuar 10 persona. Ka konfiskuar sasi të ndryshëm të narkotikëve të llojit të ndryshëm të tjerë dhe vazhdon me përkushtim të vazhdueshëm në luftën e saj kundër kësaj dukurie. Ky sukses vjen në saj të bashkëpunimit që ka policia e Kosovës edhe me qytetarët e saj dhe vazhdon çdo ditë më shumë të rritet dhe të forcohet, një ashtu dhe bashkëpunimit me të gjitha institucionet e tjera.